Në sheshin kryesor të Pogradecit, Posta Shqiptare organizoi një aktiviteti informues dhe argëtues me tematik postare në kuadër të 105 vjetorit të themelimit të Postës Shqiptare. Aktiviteti pati si qëllim informimin dhe promovimin e shërbimeve të ofruara tek banorët e Pogradecit. Në emër të bashkisë Pogradec, falenderojmë Postën Shqiptare në këtë vit të 105 të punës e falenderojmë për shërbimin, cilësinë, për gjithçka që na ofron. Gjatë këtij aktiviteti gjithashtu, banorët e qytetit patën mundësi të argëtoheshin në ritmet e muzikës së luajtur nga DJ-t e njohur shqiptar. Gjithashtu, pas aktivitetit, u transmetuan filma shqiptar për të gjithë të apasionuarit pas kinemas shqiptare.